Ore jam me telefonin e vogël, o vlla, po kam duket shumë i vogël, ore. Si je me telefon të vogël? A ke 15-ën? Po pra, po është i ri. Kapni lulet, ro, ju... A, qa janë këto njerëz, këto harrojnë lulet kur hynë TikTok, e kanë me me morë me llafe. Nuk është telefoni i madh, o vlla, shife, nuk është ky i madhi. Lule, pa, qa, ky o telefoni? Jo, jo, ky është i madhi si kom pas unë i vjetri. Po të riun ku e ke? I riu është ky që jam live, pra. E qa është ky telefon 15 a qa? 15 Max, Maxa, si thon ti? 15 Max. 15 Pro, Pro. A, do budallaj, do rrota ka i telefon fundit. A, mirë që ka telefon, po s'e di as emrin. 15 Pro, pra. Po është i vogël, o tila, është i vogël shumë, është mini. A, nuk e ti 15-ën Pro Max, të madhin? Jo, jo, është i vogli, e vlla, është i vogli. A, s'e di qa telefon. A, ti po thu për ato Nokia të vogla. Jo Nokia, vlla, është iPhone-i 15 ai i vogli, e vlla. Mini, mini quhet, mini. E, po ti e budalla, se s'po na dëgjon njeri, ai e rrotkari o po bo vet jo vlla. Po pse po thua E, vlla? ja kam ju zërin këtyre, prit ta themi gjë, ata solli ai, si e ka emrin ai, si e ka emrin ky? Mark Dini e ka. Si e ka? Marku, po mos e shaja vlla, se më ka qenë 1700 euro telefon. Po nuk e shaj të are të qifsha kaptinën tate, po ti mirë që ta ka sjellë dhe se ja kam ju zërin këtyre të mit, po ti thulle ma ka sjellë telefon mini të vogël, ai e budalla ti e ka re, ja hull poshtë tjetër. Thuj më o mret, o mret, o mret. O, si fut intriga kjo, po nuk po ja hedh poshtë, o vlla, është telefoni i vogël, o vlla, nuk është 15 e madh, shife. Tregojmë pasqyrë. Këtë të ka sjellë që kere. Po jo mor vlla, është ky tjetri që jam live, ore, shife ky i madh sa është, shife. Po më mirë maj këte o vlla. Qin me majt. Ja këte që ke në dorë, ky që e ka lënë me telefoni. Po ky është vjetru o vlla, nuk i vjen zani këtij. Po ça i ke vënë nga mrapa ti atit kështu e pasqyrë për t'u pa vet? Ue, e ka bë telefonin Benz, e ka kthy në Benz, o shok. Miqi si ka vë dhe i timon. I kom vu pasqyrë mu rrujt, mu rrujt, kur të luj me kaprollin. Jo, re. Po tjere... O tila, Po pse o që Hajde, mjerë bëjmë. për mërë se. hape lojën o tila se do lujmë me dush. E i tu hap koka karit, po e kam hap me lojën unë. Bon besi do futesh në dush nëse humrat. Po po, shok, po pse, si mendon ti se Veta pra, y sa keq ke dalë o arush thot. Po pse kom dalë keq o burr, njeri me hun jam me vesh me buz, pse? Ja, shife. Sa i bukur jam, shife. Aman, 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 mos, mos na i shlo flokët, lutem shumë se... A i ke përdor më testin kohët e fundit? Ke? Testin, me ça i ke la këtë herë, me test enësh apo me feri? Ore, I sa i bukur është, o vdeksha unë për ty kur të shoh ti më vjen shurra. Direkt. ikre ti s'man dënimet. Pa e kërë, por mos e pëqaj bëthën me dënimet ti se dënimet i maj vetë kur du vetën. O, Po ti- zotin. o i bukuri im ti, o kari Po im. si i kur bukur. duket vetja më i bukur mu. Jo, po më duket edhe mu, po se ç'kena ne të dy, se nga ngjajmë ne të dy. Ke dalë keq të mjekra. Po si kom dalë keq o burr, si kom dalë keq o burr, se njeri jam. Me ndiq të ndjek thot. Hape lojën, hape lojën se po ma çojnë shumë ftesa. Paulin Sh- a ru- a Paulin Shala, të rujt zoti, respekt. Kush po ta qen ftesën? Po ma çojnë lloj lloj njerëzish. Jo vlla, si të lozim me dërimi, shpërndani njerëz. Like and share please. Like and share, like and share, like and share, like and share për 1000 për 2000 veta, për 1000 për 2000 veta, për 1000 për 2000 veta. E, Po, ti tani kur jo, o mret, sikur ti thotë, o mret. po mirë o vlla, tashi o mret. E po mu falenderove ti se gjujta unë ty sot. Po ti më gjujte, po s'ma more lojën o tila. Nuk të erdha të mora lojën ty e kar me avionë? O, Po nuk ma more lojën o vlla. Më gjujte po po mi. pse duhet pse duhet ta merresh a se s'bon do me thonë unë lojën ty, se s'bon. Ore, a e na shok, ore, për sha, ua thash edhe ty o tila, bëne lojë me dënim, do të vi do ta marr ti shirë pse ta shes edhe shtëpinë o vlla. Thuaj o frate, o frate, o thuaj o frate, a, o frate nga Elbasoni, ku je o karder, ku jam frate? E, a, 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 a do bëjmë kështu në ti? Ça do bëjmë? Do lidhim një farë kontrate bashkë, për shembull, kur të bëjsh lojën aty marr me të gjujtun me t'i marrë Ty lojën. për zotin, Me rob shtëpie nëse pranon porë. po mos, se mos del nga llafi se je rrot kari ti, je rrot, je kar budallati, se s'kam besë feke ty unë. Po, Je jo, mashtrues vlla, ti. se- Jo, jo, e ngela të humo, vlla, do, do më thonë A tash... do të vit gjuj unë o vlla, sa mos ta haj kari fare, sa gifte dojnë që të Po vit tila, gjuj. ku, bën lojë ti e do të vit gjuj unë. Kur të bëj unë, hajde gjujim ti o vlla dhe mos na mullin kush neve. E, Dëgjo, përshëndesim gjithë fratet çunat e Elbasonit i herë, edhe mi rujt gjithë zoti karderrat e Elbasonit. Hiku kjo përshëndetje. Dëgjo këtu ti o kar budalla. Qofse do me bo lojna, unë të vit gjuj ty. Po jo të gjujën nga 20.000 pik, 40.000 pik, 50.000 pik, ty 60.000 pik, e të vish ti tallësh karin gjush mu 1.000 pik tjere, debil. Po jo vlla, 1000 pikë jo, ai sa të më gjush ti gjuj o vlla, sikur po bën gjithë mileti këtu. Se edhe kaprolli ja u kthen giftet e. Me vërtet? Po, ku ka bë nivelin 35 kaprolli, më thuj ti? Pse 35 e ka ai? Vërtet, po 30, e vërtet thot ka dal keq mjekra. Tashi, a do më ta bëj pyetje ti budall? Pilli a më i mirë i rrujtun, a i pa rrujtun? Ja mbyllen thot. Ku ke shi nga herë pill në jetën ta ti e drejt mos përmend pill tu në TikTok se kena Jo, i bona familjar. pyetje këtij si më that ka dal mjekra keq. Debil mundi. Ja mbyllën kaprollit, po më plasi bëtha pse ja mbyllën kaprollit se i kanë gjujt 1000 euro sot, vetëm me mua. I pa rrujtun thot. Are ma ti me lesh pa lesh ti i shëmtuar je se na çave trapi në burr bosi tip kari zgjuar në TikTok. Ti kur futesh me mu ty ty zjatohet kari ti këm pini o vlla e kupto ti ça sa na duan njerëzit apo jo. O, o tila, le ti që thonë njerëzit se këta janë budallaj, këta janë kara, nuk ka njeri të Po shëmtuar. pra o janë kara atë po them unë t'i fusim gjithë i çajt me po vari karin në burr ne po na llan lek janë mretër po s'na llan vari karin këtyre o Po burr. le o tila që thonë ta se nuk ka njeri të shëmtuar, o vlla, se njeriu i shëmtuar, dë, Ha. ai që ai që thot ty i shëmtuar do thotë se unë të sha Zotin, se na ka kriju Zotin e. Po pse ty kush ka po derri? Bone lojën me dush thot gjuj tren. Po pra, me me A, me një tren do ja fitoj lojën tilës unë. Po gjuj e luan, o vlla, se po zgjujt e luan se fitoj dot. E, o yje, shpërndani live-in se jena 1000 veta, po 1000 veta mu nuk më intereson fare, për 1000 veta për Tila, mu a jam pak. bëjmë i dënim bukur, o? Po. Nëse hum ti me lyj fytyrën me Nutella, kurse unë pe lyj me llosh. Me qa po e lyne? Po dale pe lyj me llosh jashtë. Qa o lloqëre? Si që llosh o vlla, llosh o vlla, llosh me me llosh. A, me loqe. Ty të Si tilën. do i vesh loqet kështu ti? A, do i fusësh dorën ke loqet e do bësh kështu? A, a ti e Nutella atyre? Po s'ka me bal, thënë këto, po ku A, marr me vesh. bal, bravo, me bal. E di ç'ke ti? Fol. Shiko sa dënim i bukur. Ë, i se kam. Se do të pëlqej jashtë mase shumë. Unë ta haj një akullore që është e ngrime ta lëpi, Po? kurse ti Qa me hongër? unë? Qa me hongër? Me hongër këtë timin, po duro ta them muhabetin. Shi si që është buza ku i them ha këtë timin. O, vdeksha unë që më do shumë ti mu, po se shpren dot. Qa me hongër, o po vlla, vjen qa me Po. Ha shpirti im ti, Po Regina. ha ba, qa, po ha banane unë. Po sa herë ke hongër banane ti, po si shko burrit Po me i hongër. gra banane. burr mos thuj patligjana burr, se patligjanat nuk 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 ora patligjanat bën gusht o burr. Ku Ti me boje kështu. Unë do boj, pa shi më ti po hum që tani o burr, se këtu ka kardera, ka dhe goca kardere o O burr. tila, o tila, nëse ti e bën dënimin o vlla, nëse ti e man dënimin, unë nuk humi o vlla, fitoj. Ama nëse ti s'ma dënimin edhe tallesh me njerëzit, normal se unë do humi vlla, se Po nuk nuk e dim kush tallet, ti tall karin për ditë me njerëzit, unë herë që hyj e shkreta herë në vit. Ti hik E ke di ç'ke ti? varreza, thotë, E trepo. di ç'ke ti, ta bëjmë një dy lojsh neve qethësh kokën tull ti kuse unë po po mor po mor makinën edhe po e heq njërën vetull, po e heq komplet. Po ti se ke vetull rodi, ku ke qime ti aty? Po si s'kam qime debil prit. Po, mor kam. Shi si po ka emocione, ka emocione kur i çohem unë kom. O vdeksha unë për emocionet e tuja. Se ka rrujt, thot. E, shpërndajni live-in ju, 1300 veta. As Njerëzit nuk ma bisni fare, o karderra, shpërndajni live-in. Njerëzit po më thonë me i ke varrezat e vlla, po si ke ke I ke varrezat? varrezat unë do, unë do ruhem. O Ku do Paulin, ruhesh? ta unë kisha zemrën, rri këtu o burr. Rri këtu o shok, se nesër, nesër, i Luanka me ta quja qifsha nonën derri, nonën le t'i qit derrat e këtij që ka atje. Jam duke ta çu për qejf o burr, vetëm mos më le të hum o vlla, se mos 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 kështu i dashuri, e kam mos mos bllokuar nga giftet. Jo, jo te varrezat thot.